Problemi dytë mavor vorë blokohet prej o po bëhet po thuj një vit është rezoluta për Kosovën, për genocidin sërbë në Kosovë. Rezolutë e dorzuar nga deputet tanë, nuk paracitet asë për shqyrtim në komisione. Ishte agjente e betur e Beogradit, linda e parlamentit ndryshe nuk mund të siloj. Natyrisht, është apo sështë atë nuk e di, se nuk kam të dhana, por di që e dirama është një argat i vëqicit dhe di që a e blokon këte për totalisht me urdhër të ti. Genocidi sërbë në Kosovë është një genocid ciklikë aktet e fundit të këti genocidi u kryrë me operacionin patkoj gjatë luftës për gjatë luftës në vitin 1999. Por genocidi serb është i dokumentuar jo vetëm në trevat në qytetet, fshatrat e Kosovës, por a jështë plotësisht i dokumentuar dhe në fshatrat e Lumës. Dhe genocidi serb ka hyrë në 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 traktatet monografit e genocideve si genocidi i Lumës. Aty ak në Lumë në vitin 2013, 2000 më falit, Po, në 2013, kanë kryë krimet më monstruoze. Në një fshat, kanë djek dhe exegutuë mbi 600 banorë. Kërë fshat i po janë, në po breg mbi 420. Barbaritë serbe në lumë dhe zorat për dhezë, kanë tronditur botën në atë kohë komisioni i kryur për jetimin e shkacheve dhe krimeve të luftës i përbër nga personalitetet nër më të shqyurat të kos në fushë të jurisprudences, ka konkludue se barbarit e lungës në gjitën në nivelin e genocidit, janë genocid. Edi Rama blokonë

para disa muajsh për e ngritur në kujtim dhe ndërim të viktimave të genocidit serb të lumës. Këto mund t'i bënd të vetëm një pushtu së serb, por nuk mund t'i bënd të kur një shqiptar. Ndaj dhe ne nuk pra nuk pajtoj me këte dhe do të insistojmë gjërsa të paracitet rezoluta që denon genocidin sërbë Kosovë dhe e pra la imroj se do paracitet dhe rezoluta që denon genocidin sërbë të lumës, i cili është nërkomtarisht i njohë.